edhe temive, janë smunje të cilat paraqiten pothuajse gjatë çdo vitit tek ne në Kosovë, janë smunje endemike, ko pas kohë mundën me marrë edhe karakter epidemik, po për fatmir kohëve të fundit, këto vitet e fundit kemi raste sporadike. Këtë vit po ashtu kemi pas vetëm një rast me ethe të mive, ndërsa raste tjera deri me tani nuk kemi pas. Po ashtu kemi pas një rast edhe me ethe hemorragjike krime Kongo, dhe më thonë nga piskimit e rrishnave, po raste tjera nuk kemi pas deri me tani. Kështu që janë këto dy raste sa i përket etheve të mive. Janë smundje mjaftë të rënda, po sa qërështë të raste të cilat vinë me vonesë të këne në klinikën infektive. Kështu që gjithmonë në rastet, sidomos në zonat endemike, ku pritet paraqitja e këtyne smundjeve, duhet pa tjetë që në fazat e hershme, edhe në që se dyshohet të bëhet orientimi për në klinikën infektive. Qështë trajtojnë në rastet? Rastet në klinikën infektive trajtojnë me varsisht prej gjendjes, me terapi, e cila është si pas standardeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, dhe në rastet të nevojshme duhet edhe dializa, është dializa përkohshme, dhe më thonë dhe me ta nuk kemi pas rastet cilët kanë bet në dializë përhershme, po bëhet vetëm detoksikimi organizmit, kështu që është terapi në mbështetëse plus terapia specifike me ribavirin. Qështë diagnostikuam këtë smundje? Këtë smundje diagnostikuam përmes testeve të gjakut, po ashtu edhe analizat biokimike të gjakut, dhe më thonë punohen të gjitha komplet pasqyra e gjakut, analizat ure e kreatinin, ndërsa teste specifike punohen tek ne në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, në Departamentin e Mikrobiologjisë, ku bëhet ELISA dhe t'ja bëhet diagnostifikimi i smundjes. A ka pasur rritje të numrit të rritjeve? Jo, nuk kemi pas rritje, dhe më thënë kemi pas raste sporadike, këto 3-4 vitet e fundit, kështu që edhe këtë vit kemi pas vetëm një rast. Deri më tani është vetëm një rast i konfirmuar. Qështë është gjendja? Pacienti ka qenë një gjendje mjaftë rënd, dhe për fatë keq ka përfundu me vdekje.